Sot data 19 vjeqeshore është ditë e ruazave të kuqe. Ne do ndalimi të problematikat të cilat vinë nga mungesa e tyre, por po ashtu do ndalimi dhe se si mund t'i kurojmë ndo shtat e këtë të këtë djetat të shimorit të cilat janë shumë të rëndësishme, sidomos kur ka një problematik me shëndetin fillimish për të atreguar uh, anemia. Anemia është një gjendje e cila po thuaj, se gjysma e botës e ka ose e merë për shkak të një gjendje të caktuar shëndetsore apo për shkak të humbjes, për shkak të hemorajgjive të cilat mundin ndodhin një personi pra një humbje uh, të konsiderueshme të gjakut. Shpjegimi saj është se lidhja uh, sasjore ruazave të kujqit të gjakut është në rënjë. Gjë që të regon që hemoglobina e trupit është më pak se normalja. Kjo të regon një munges të ruazave të kujqe në trupin e njeriut. Kjo përfundon me faktin se oksigeni transferot nga mushkërit tuaja në indet e trupit tuaja. Një mund të jetë e përkohshme ose afadjat, kronike. Disa njerëz e kanë të trashëguar, por si se e në fillim, janë dhe ka dhe disa njerëz i letë mund të amarin për shkak të një situatë shëndetësore. Nuk ka një moshtë të caktuar për të amara të që do të thotë që fëmijët, gratë, burat, të moshuar gjithashtu dhe personat i letë kanë së mundit e tjera, mund të pregën dhe mund të kenë anemi. Një që rëndësishme për të ditur është se anemia nuk është gjithmon një shqecim serios, pasi nuk njëtë si së mundi dhe kjo është arsyja pse nuk kemi nevoj të shqetsohemi, por absolutisht duhet të informohemi dhe të ndërgjësohemi se cilat janë pasojat, por gjithashtu si mund të akurojmë apo se si mund të ambajmë atë në në